Ekipet e terrenit të Bashkisë së Tiranës po vijojnë punën për rehabilitimin e lagjeve të banimit në zonën e ish-bllokut, në njësi numër 5. Kryebashkiaku Erjon Veliaj gjatë inspektimit të punimeve, tha se ndërhyrje do të bëhen kryesisht në rrjetin nëntokësor, për t'i paraprirë shirave të stinës. Veliaj njoftoi se gjatë vitit do të nisë puna për ndërtimin e shkollave Edi Durham dhe Petronini Luarasi. Zona bllokut është rrethuar nga pallatet dhe ndërkohë një pjesë e madhe problematikës që vjen gjatë dimrit, kur ka shira, vjen nga fakti që infrastruktura nën tokë është bërë për banor minimal, ndërkohë që sot banorët kanë kapur kulmin e çka mund mbaj zona e bllokut. Kështu që ajo që do të bëjmë në të gjithë ndërhyrjen e Moskateve ka të bëjë kryesisht me rrjetin nëntokësor. Pra, ato problematika që ne kemi parë në dimër, ku kemi një tek mbushje të kanalizimeve, do të kemi një ndrim, do të shkojmë në kapacitet shumë herë më të lartë, në një kapacitet shkarkues shumë herë më të lartë, edhe pse jemi këtu afër me lanën, duke qenë se hinkat kanë qenë të vogla, është dashur shumë kohë që të shkarkojë. Kështu që pavarësisht se në pamje të parë sipërfaqja duket relativisht mirë, është fakt nën toka ku do fokusohemi më shumë, ku do punojmë më shumë. Kemi pasur disa problematika për shumë pallate që janë ndërtuar pastaj kanë kaluar me legalizim në të gjithë zonën e Moskateve. Kryebashkiaku theksoi se do të shfrytëzohet e gjithë periudha e verës, kur banorët janë me pushime, në mënyrë që punimet për rikualifikimin e zonës të përfundojnë në kohë. Projekti i Bashkisë së Tiranës në bllokun e banimit në njësinë 5 përfshin rikonstruksionin e rrugëve lidhëse të zonës, me ndërhyrje në shtresat asfaltike dhe në trotuare.